Në Shqipëri, drejtori i përgjithshëm i policisë Artan Didi deklaroi sot se shpërthimet e djeshmeve eksploziv në Tiranë janë sipas një reagimi krimit ndaj masave shtrënguese të shtetit. Zoti Didi tha se dyshohet se të paktën shpërthimi në farmaci në pronësitë të jatit të ministrit brendshëm Sajmir Tahiri dhe Tritoli gjetur mëngjesin e djeshëm në afërsi të një stacioni autobuzi të jenë vendosur nga njëti person. Policia ka siguruar pamjet ku shihet një person me biçiklet dhe kapuç në kokë që vendos bombën në murin e farmacisë. Armand Mero sjell hollësitë nga Tirana. Ka qenë ora 02:23 minuta e natës të martës, kur personi dyshuar për bombën e vendosur në farmacinë të jatit të ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri ka ndaluar me biçikletë pranë murit anësor. Siç dallohet nga pamjet e kamerave të sigurisë të një biznesi aty pranë, ai mban një kapuç në kokë dhe të paktën në pamjet të parë, tiparet e fytyrës nuk janë të dallueshme. Personi qëndron vetëm 60 sekonda, koha brenda së cilës ai nxjerr nga poshtë xhupit bombën dhe më pas ngjitet duke e vendosur atë pas pajisjes së jashtme të kondicionerit në hapësirën me smurit. Menjëherë më pas ai largohet. Drejtori i policisë Artan Didi tha sot se bëhet fjalë për një eksploziv të telekomanduar me celular. Shpërthimi ka ndodhur 30 minuta pasi personi i dyshuar u largua. I njëti mekanizëm duket se është përdorur dhe në bombën e cila u gjet në afërsi të një stacioni autobusi mëngjesin e djeshëm e pashpërthyer. Sipas drejtorit Didi, dyshimet janë se ka qenë i njëti person në të dyja rastet. Nga konkluzionet e hetimit për drejtashir, rezulton se kemi elementë përbashkët që na bëjnë të gjykojmë apo të nxjerrim konkluzionin se mund të kenë lidhje dhe mund të ketë i njëti person. Sipas njoftimeve, dyshohet se bomba e gjetur pranë stacionit të autobusit nuk ka shpërthyer për shkak të mos funksionimit të mekanizmit, pasi në celularin që do të aktivizonte është gjetur një thirrje bërë në orë të parë të mëngjesit. Drejtori i përgjithshëm i policisë u shpreh sot se sipas tij, ngjarjet e djeshme janë një reagim i botës së krimit ndaj masave shtrënguese të marra nga shteti. Ngjarje të tilla kriminale, të cilat synojnë të krijojnë klimën e pasigurisë dhe të mungesës së autoritetit shtetit të kualifikuara si akte të pastra terroriste, tregojnë rritjen e agresivitetit të grupeve të krimit organizuar, të strukturave mafioze kriminale, fjet e të cilave kanë depurtuar në strukturat e ndryshme të organizimit shoqërisë shqiptare, për shkak se fusha e lojës këtyre po ngushtohet vazhdimisht. Zoti Didi nuk dha detaje nga hetimet, por u shpreh se e garantonte se autorët do të gjenden. Neve jemi duke hetuar dhe mund të them që jemi në pista të mira e hetimit. Deri më tani mjaft ngjarje të rënda të ndodhura vitet e fundit kanë mbetur pa autor, që nga vrasja e deputetit socialist Fatmir Gjindi, ajo i gjykatësit në Vlorë pak vite më parë apo dhe atentati i vitit të shkuar në Tiranë ndaj bankierit Artan Santo. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.